Zonja Topalli, së pari ju falenderoj që pranuat të jepni këtë intervistë për Raport TV. Dhe sigurisht është intervistë që vjen në kushtet ndoshta disi të vështira për Partinë Demokratike dhe opozitën në parlament, pasi aktualisht Partia Demokratike është në kushte bojkoti për komisionet parlamentare, duhet thënë, ndërsa mbetet për të përcaktuar qëndrimin e seancën e ardhshme parlamentare, por që është krijuar një situatë disi e vështirë edhe për parlamentin e Shqipërisë. Së pari, si e shihni gjithë këtë që po ndodh aktualisht në parlament? Po, është pasoj e një teme dhe një debati që zhvillohet prej momentin që në parlament kanë hyrë njerëz të dyshuar fortësisht për një të kaluar me rekorde kriminale. Vjen pas një bojkoti 6-mujor të Partisë Demokratike të grupit të saj parlamentar për çështjen e dekriminalizimit. I paraprirë këto nga një betejë politike, po ashtu në parlament, për të pastruar parlamentin nga ato që ndoshta vendin e kanë tjetër kund dhe kanë tjetër kund. Vjen pas votimit të ligjit për dekriminalizimin, vjen pas ardhjes së sekretarit të shtetit John Kerry, i cili përgëzoi kuvendin e Shqipërisë për ligjin e dekriminalizimit. Ja, këtu kemi arritur. Sepse vetë fakti që jemi të detyruar për të votuar dhe për të luftu për të arritur të ligjit dekriminalizimin do të thotë se jemi në një gati, jemi një situatë apolitike. Nuk di se ekziston në një vend tjetër të botës që të ketë dhe të trajtoj që është e tila me qenë se nuk e ka në realitet një situatë të tila sepse është largë çdo imaginate. Natyrisht që opozita ka bërë detyrën që du të abe gjithdo opozit e ndodhën në një situatë të pa precedent. Nuk do thoja që është një bojkot i komisioneve parlamentare, është një gjest, është një thirje. Unë do thoja është një ullërim që du të ketë shoqëria shqiptare për të tundur kryeministrin e vendit që është fajtori i vetëm për situatën në të cilën gjendemi sot në kuvendin e Shqipërisë. Gjithçka që po ndodh aktualisht zonë Topalli ndoshta ose paktën duket se lidhet me rikthimin e deputetit Armando Prenja në parlamentin e Shqipërisë, është një situatë e papranueshme për Partinë Demokratike? Për të gjithë shqiptarët, besoj. Unë nuk besoj se ekziston një shqiptar që mund pranojnë të përfaqësohet vetaj, të përfaqësohet nga njerëz të cilët jo vetëm dyshohen për të kaluar me rekorde kriminale, por edhe në ngjarjen e para 4 muajve ai ishte i akuzuar dhe po hetohet, është në hetim, meqense ka qelluar me armë pa leje brenda komisariatit ndaj qytetarëve për një çështje koncesioni. Dhe më tha, gjëja thërret dhe ka shku aty ku ndjeshe friksuar. Për guximin për të mënu për të futur të tillë njerëz në parlament. Ndjeshe friksuar për gjestin në të cilin një deputet zhvillon brenda komisariatit. Këtu kanë hyrë në politik njerëz të cilët mendojnë se nëse ato zënë një karrige pushtetit, cila do të qoftë ajo karrige, kjo karrige i jep të drejtën për të vjellur, për të pasuruar, apo dhe për të qëlluar me armë. Dhe kjo është fundi. Këtu nuk kemi as në kushte politike, as në kushte të një shoqërie që vepron normalisht. Këtu jemi në kushtet e një krize të forcave politike që sjellin të tillë njerëz brenda institucioneve, të një krize të parlamentit, meqense një pjesë të rëndësishme të saj është inkriminuar, por edhe të gjithë institucioneve të tjera përfshirë pushtetet lokal apo zyrat të rëndësishme të institucioneve të tjera, të cilat drejtohen nga njerëz që kanë precedent penal. Si vetë emrin, unë nuk di të gjej fjallën për t'ja bën emrin një situatë të tjilë. Di që opozitat du të binë shoqërin që të tundet dhe që të reagojnë fuqishëm ndaj një fyrje, një pushtrimi që i bëhet çdo qytetari, çdo të riu, çdo gruaje, çdo burri me përfaqësimin që ato japin në parlament. Nuk është ajo Partia Socialiste. Nuk është ajo Partia Socialiste. Partia Socialiste ka njerëz të ndershëm, të shkollum, të zot që besojnë në disa parime, por jo në ca njerëz të cilët nuk kanë asnjë lidhje, me asnjë forcë politike, as me Partinë Socialiste, por janë aty sepse një moment të caktuar kryeministri aktual i vendit donte me çdo kusht
të bëhej kryeministë dhe për këtë të përdorte çdo që kishte muskuj apo armë apo ishin të fortë në zonat të saktuara, kryesisht në veri. Ato vota që na shiten në 2013 nuk janë vota reale. Ato janë vota të lumës, të forcës, të friksimit që persona të tillë kanë përdorur në disa zona të caktuara të vendit dhe kryesisht të veriut. Është një fyrje për gjithë këtë zonë, por është një fyrje për gjithë qytetarët të Shqipërisë. Zonja Topalli ju tha që opozita duhet të bindë qytetarët që të ndoshta të reagojë ashpër ndaj kësaj majorance që ju e konsideroni të inkriminuar në parlamentin e Shqipërisë. Por a cili është ky mekanizëm që duhet ndjekur? A ka një rrugë që duhet të ndjek Partia Demokratike dhe opozita, pasi ju keni patur vazhdimisht edhe qëndrime ndaj vet leadershipit Partisë Demokratike për aksione të cilat nisën dhe mbyllen pa u përfunduar? Qëllimi është i njëjtë. Sigurisht ka diferenca në mënyrën se si e menaxhon apo në mënyrën që ti e mendon se është rruga më mirë për të arritur qëllimin. Unë do shtoja problemit të parë që ne po trajtojmë të bashkë, që është problemi më i madh, shtu këti problemi papunësinë e lartë që ekziston sot në vend, shtu këti problemi varfri në rritje, po dhe mjerimin e shumë fishuar, dhe si pasojë të gjitha këtyre eksodin e madh që ka ndodhur gjatë kësaj periudhe sidomos në Gjermani, në të gjitha moshat, por edhe në moshat e reja deri në 17 vjeç, dhe ju keni lexuar raporte të ndryshme të cilat flasin për një numër shumë të lartë të fëmijëve shqiptar që janë deri në moshën 17 vjeç, të cilët janë të pashoqëruar, kanë ikur nga vendi tyre, nga shtëpia tyre, nga familja tyre dhe enden rrugëve të botës për të gjetur një tarme, por ne jemi nëna vetë e dim se çfarë do thotë për një fëmijë të vogël, të pashoqëruar në një vend të huaj, se ku rrezikon të përfundojë. Pra është një alarm i madh social që thret po aq fort dhe ulërin të mërsisht për një drejtësi më të madhe. Sigurisht që disa herë mendoj që një familje që nuk ka para për të paguar elektrikun, për të blerë librat e fëmijës apo për të blerë bukën të nesërmen, sa është në gjendje të fokusohet dhe të mendoj për politikën shqiptare apo për problemet e dekriminalizimit në kuvendin e Shqipërisë, ai s'ka bukë. Ky vend ka nevojë për një përmbysje. Përmbysje nuk e kam fjalën vetëm tek përmbysja e pushtetit. Një përmbysje së pari e një mentaliteti e një kulturë turpi për gjithë kanë që mëndonë që pushteti është një vend për të pasuru, apo pushteti është një karrike për cilën të rregullosh punë tuja. Vetë fjala minister të thotë shërptor, shërptor ndaj shoqërisë, shërptor ndaj vendit. Kryeministër të thotë krye shërptor. A mi për këtu në vendin tonë po ndodhe kundër ta. Dhe kjo është një alarm i fort. Gjithsesi, unë besoj se Shqipëria po të gjej motivin dhe atja japish besueshmërinë, është në gjendje për të reagu fort, ashtu si që kanë ditë me reagu në shumë raste të një u kryqit që vendi jonë ka kalu. E këtë besueshmëri duhet ja Partia Demokratike? Besoj se opozita është i vetëmi instrument i cili du të kthej besimin të shqiptarët. Besimin të gjdo individ se ky vend mund bëhet, se papunësia mund tullet, që mund të hapen vendet të reja pune, se du të ulen taksat, se nuk du të kesh as arrogant dhe as pa e drejt, po dhe të kesh pak dhe mshuri për atë që nuk ka. Ju deklaruat, po ashtu si ish kryeministri Berisha, që por rishikoni, ose por rishikni pozicionin tuaj në lidhje me mandatin në parlamentin e Shqipërisë. A vjoni të mendoni sërish ato që ju thatë, duke parë gjithë ato që po ndodhë, apo ndoshta ju e shihni më mirë veten aty për të treguar dhe për të reaguar siç po flasim tani? Është një dilemë. Është një dilemë që nuk është vetëm e imja, është edhe kolegëve të tjerë në fakt. Që na ndjek gjatë gjithë kësaj periudhe. Shumë herë më ka ndodhur të ti them vetes, po çfarë bëj këtu? Çfarë më lidh mua me këto njerëz? Sepse gjatë kësaj periudhe nga opozita janë marrë edhe kërcënime, por unë kur nuk e kisha imaginuar
që në 25 vite parlamentarizëm, në periudhën e pluralizmit, pas ndryshimit të sistemeve, parlamentarizmi të degradonte në një nivel të tillë. Dhe nëse ka një fajtor dhe ka një emër, ai është vetëm emri Edi Rama. Dhe këtë nuk e them sepse jam kundërshtare politike e tij, sepse nuk e them dot për asnjë kundërshtar tjetër politik, e them sepse ky është realiteti. Për fatin ton të keq, forcat politike duhet të shikojnë mirë demokracinë brenda, jo vetëm brenda parlamentit, por brenda vetë forcës politike, sepse në këtë mënyrë kur ke kryetar partie të papërgjegjshëm, të cilët dalin edhe deklarojnë se s'ka nevojë edhe për zgjedhje brenda tyre, apo bëjnë ndryshime të tilla që zgjedhjet u bë kanë vetëm në opozitë dhe në pushtet nuk u bë kanë zgjedhje, është një nonsens për të refuzuar, është një zhvillim regres në forcën kryesore që ullhet sot që qeverisë sot e vendin, por kjo është një rrezik kur kjo i ndodh një forcë të madhe politike si qërë Partia Socialiste. Dhe po e mendoni? Dilema sigurisht e mendoj herë mas herët, por nuk ka asnjë vendim për një gjë të tillë. Unë në fakt mendoj se përballja është rruga më e mirë. Përballja është rruga më e rrezikshme, është më e mirë. Lëshimi i mandateve është gjest i fundit që një forcë politike mund të bëjë. Kur është në kushtet e zgjidhjeve ekstreme. Zonja Topalli, ndoshta duhet flasim pak edhe për Partinë Demokratike. Është po bën gati 3 vite në opozitë, ju keni qenë një zë i fortë brenda Partisë Demokratike, edhe kritike ndaj leadershipit, ndaj Zotit Basha. Jemi në kushtet kur janë zhvilluar një sër protestash nga Partia Demokratike. Nuk e di a keni parë rezultat nga këto proteste dhe nga ose më saktë, a jeni kënaqur nga drejtimi që është bërë Partisë Demokratike në 3 vite kur u la nga Zoti Berisha? Besoj se betejat që grupi parlamentar dhe Partia Demokratike kanë bërë për çështjen e dekriminalizimit është një betejë që i takonte për t'u bërë dhe rezultoi me votimin e ligjit. Por në sjelljen me kryeministin Rama nuk mund të parashikosh asgjë. Dhe më thanë, arsyeja nuk bën më sens. Dhe kjo është e gjithë komplikacioni i situatës, sepse qenjet njerëzore janë qenje racionale që ecin me arsye dhe sigurisht dhe me logjikë politike brenda jetës politike. Ndërsa këtu kemi të bëjmë outsider politics brenda parlamentit dhe brenda forcave politike, gjë që e vështirësojnë. Se në fundi, çfarë është një forcë politike? Është një aktivitet i cili duhet të arrijë në kompromise apo të pajtojnë grupe, interesa apo opinione të ndryshme duke i balancuar me njëra tjetër ose të paktën shumicën prej tyre. Mirë po, në pushtet në të cilat brenda parlamentit ke shumë pak që flasin politikisht. Sigurisht që me Zotin Basha kam diferenca, kam pas për herë diferenca, edhe mendimesh në mënyrë se si mund të menaxhoshin gjërat, por kjo është një gjë normale në forcat politike. Ky është ndryshimi midis një force politike që lviz brenda saj dhe forcave politike të ngurtë apo të atyre që kemi parë për gjysëm shekull. Protestat e ditore duhet pranuar dhe duhet thënë që ishte një nga protestat më të mëdha që ka bërë Partia Demokratike. Partia Demokratike ka bërë për herë në opozitë, në gjithë jetën e saj në opozitë, apo jo vetëm protestat të jashtëzakonshme që elektrizoshin sheshet e tëra të mbushura plot. Dhe në këtë aspekt nuk ka pas ndonjë gjë që të re të pa precedent, përkundërzi. Por është e vërtetë që reagimi i shoqërisë ka qenë i fortë përmes protestës së fundit që ka bërë Partia Demokratike, por ndoshta këto protesta do të jenë më të shpeshta, më të forta në çdo qytet brenda shesheve të Tiranës për të reaguar për çdo çështje. Ja sot po flitet për çështjen e pronave, është shumë mirë rruga institucionale, po aja delet vetëm rrugën institucionale për çështjen e ligjit të arsimit. Është një ndër ligjet që cënojnë interesat e fëmijëve. Po të lexosh për shembull, jo të shkosh më tej se sa Italia. Aty ka mekanizma të cilët fëmijët e punëtorëve ja paguajnë bursën dhe shkollën shteti apo sindikatat.
tek ne ndodh e kundërta. Dhe në një shoqëri, e cila është jeton në mirim, jeton sot për nesër, jeton duke menduar se si do iku nga ky vend që nuk bëhet. Po a Shqipëria një vend që nuk bëhet? Jo, unë nuk mendoj kurrë se Shqipëria është një vend që nuk bëhet. Ndërsa ka nevojë për një shkundje totale të ndërgjegjes politike të gjithë forcave politike dhe të shoqërisë tonë. Ne nuk mund ta lëmë vendin që të ikë në zgrip. Mirë po, me treguesit makroekonomik dhe jo vetëm. Vendi po shkon drejt gremis. Dhe këtu kam parasysh borgjin e lartë që kemi marrë, kam parasysh po ashtu borgjin, deficitin tregtar, kam parasysh mungesën e investimeve, kam parasysh rritjen e papunësisë, kam parasysh mungesën e investimeve publike, mungesën e investimeve të huaja, direkte apo indirekte. Kam parasysh se janë zero rritje të pensioneve, zero rritje të rrogave, përkundrazi rrogat dhe pensionet zvoglohen për shkak të inflacionit, kam parasysh këto shkatrimin e vendeve të ndryshme të punës, kam parasysh ankthin që ka dhe biznesi i vogël për shkak të taksave të larta apo profesionet e lira për shkak të shumë fishimit të sigurimeve shoqore që do të bëjnë. Unë nuk e di cili sektor nuk është në krizë sot. Sektori politik, mjedisi politik është në krizë. Mjedisi i medias, ato kanë probleme shumë serioze. Mjedisi akademik, shite nota dhe blehen diploma. Biznesi i vogël nuk përballon dot taksat. Biznesi i madh po ashtu është i dërmuar. Bujqësia pa asnjë subvencion. Çfarë ndodh me vendin tonë? Siguria, vrasje, tritol, maska që zajnë vendin. Ndoshta është tragjik në fatin e tij edhe historik vendi jonë, por në këtë shekull të ri ka aqë shumë energji të fuqishme, kemi aqë shumë të ri dhe treja të cilë din, kanë marru shkolla shumë të mira, por edhe shohin me dashuri vendin e tyre larg narcizizmave, larg interesit të ngusht, privat dhe personal. Unë nuk du të besoj në atë që thojnë shumë studios dhe analist të kohëve të përpashme apo edhe të sotëm që thonë shqiptarët janë një rasë inteligjente, kanë energji dhe shpirt si për Mars, por ato nuk e rrokin dot shtetin dhe ligjin. Unë nuk dua të besoj këtë. Unë besoj se po, ka njerëz që duin këtë vend. Ka njerëz që e rrokun dhe respektojnë ligjin dhe shtetin dhe që besojnë në interesin publik dhe nuk mushtohen dhe të zvoglohen tek interesi thjesht i vogël privat. Dhe sërish prapë te Partia Demokratike, unë do të rikthehem pavarësisht se situata është e rëndë, siç edhe ju thoni, në gjitha aspektet në jetën ekonomike dhe sociale të shqiptarëve. Zonja Topalli, sërish dua të insistoj edhe për të nxjerrë ndoshta në dritë atë që ndodh brenda Partisë Demokratike. Ka patur shumë raste kritika. Kujtoj këtu zotin Selami, zotin Imami, në mbledhjet e grupit parlamentar të mbyllura, sigurisht zëri juaj ka qenë shpesh kritik. Nuk është bërë atë analiza e zgjedhjeve të 2015-s ku Partia Demokratike humbi ndjeshëm. Di që argumenti lidhet zakonisht me reformën territoriale, por sigurisht a ka një lloj përgjegjësie edhe për këtë situatë që është krijuar aty? Po sigurisht që ka përgjegjësi. Unë nuk besoj se ka njëri që mund të fshehet pas problemeve reale që në fakt kanë qenë në zgjedhjet e fundit lokale. Qoftë reformës territoriale, qoftë përdorimit të parasa apo të forcës. Por këto nuk erdhen një ditë të caktuar dhe në randë dhe në zumë të gjithë ka filjo. Kjo është e vërtet. Problemet kanë qenë, janë të rënda dhe të vështira, detyra opozisë është mu përballë me ta dhe me gjithë zgjedhje. Por, Partia Demokratike, si çdo forcë politike, por unë flas për partinë në të cilën militoj prej dhe punoj prej 20 vitesh, ka shumë gjëra për shikuar tek vetja saj, për të përmirësuar. Si që është individi që gjithmonë ka hapësirë për të përmirësuar vetën e vetë. Ajo du të kthej besimin, ajo du të merret me gjërat më thelpsore, si që është kjo në çështje thelpsore, du të ketë sjedhje prej force politike, të mështesoj e qëtë, po e tjetë e vëdishme si ne jemi forca politike që ka bërë historinë në këtë vend, të adaptuar në këto vite në të cilën ne jetojmë.
sigurisht këto janë opinionet e mia, unë e përsëris përsëri. Ne gjithë në shohim me njëri tjetrin dhe kemi diferenca me njëri tjetrin. Unë kam mënyrën time të të mendoj, gjëra do i kisha bërë shumë, gjëra do ishin shumë ndryshe. Kolegët e tjerë kanë mënyrën e tyre. Mençuria e të punuarit në grup është që të pajtosh këto opinionet ndryshme, vizionet ndryshme dhe të gjesh zgjidhjen më të mirë. Nuk e di nëse kjo ka qenë e mundur. E kuptoj. Zonja Topalli, jemi ndoshta një vit përpara zgjidhjeve të ardhshme parlamentare, nëse nuk do ketë zgjidhje të parakoshme, sigurisht duke parë zhvillimet e ditëve dhe ndoshta muajve ndihmë. Unë do doja të ndalesha në ndoshta në dy çështje që besoj kanë rëndësi edhe për opinionin publik. Ditët e fundit ose kohët e fundit kemi parë një ndoshta një bashkësi në, ose një qëndrim përbashkët me Lëvizjen Socialiste për Integrim për sa i përket reformës në drejtësi, byrosë kombëtare të hetimit, qëndrimet ndoshta të unifikuara më shumë me Partinë Demokratike sesa me Partinë Socialiste, Lëvizjen Socialiste për Integrim. Pyetja ime është direkte dhe besoj e kuptoni, a ka hapësirë ndoshta për një koalicion për të rikthyer koalicionin e 2019-s me Lëvizjen Socialiste për Integrim për zgjedhjet e ardhshme, qoftë edhe për të siguruar fitoren e PD-s? Në lidhje me reformën e byros, unë besoj se Partia Demokratika ka majtë qëndrimet të cilat janë pastaj rikonfirmuar në raportin e Komisionit Venecias dhe kanë qenë qëndrime parimore, principiale. Kështu që këtu nuk do bëja asnjë asociacion me asnjë forcë tjetër politike. Përsa kohë që këto janë rikonfirmuar se janë principe me cilën ndërtohet një sistem demokratik liberal, siç pretendojmë se apo siç përpiqemi, apo siç jemi përpjekur që të ndërtojmë në vendin ton pavarësisht nga degradimi i tij, sepse ka degraduar. Në kjo është e vërteta. E dhimbshme. Unë kam qenë gjithmonë kundër çdo opinioni apo ideje që Partia Demokratike duhet të shihte veten mes koalicioneve jo. Partia Demokratike ka të gjitha mundësitë për të rritur dhe për të ngritur dhe së bashku me lehtësinë e saj natyror për të zhvilluar një tjetër sjellje dhe për të qeverisur ndryshe. Çdo mendim tjetër, qoftë ajo që thoni ju, do ishte shumë zhgënjës dhe i papranueshëm. Do ta zvoglonte Partinë Demokratike dhe do ta bënte atë që në fakt nuk është e që nuk duhet të jetë. Një detyrë ka leadershipi i ri sot në politikë. Atë detyrë të cilën e ka premtuar që të çojnë Partinë Demokratike në fitore bashkë me aleatë të saj. Ky ka qenë premtimi, kjo është detyra. Kjo është detyra që secili prej nesh kemi përballë shqiptar. Ju aq për pushtetin, sa për t'i thënë stop kësaj mënyre të një qeverisje që brenda saj në gjirin e saj ka krim dhe vrasës, dhe kjo pastaj shartuar me mirimin dhe papunësinë sjell një përqutnim të madh në gjithë jetën e shoqërisë dhe të kombit tonë. Ndoshta kjo ishte arsyeja që PD u zvoglua në zgjedhjet e 2013-s pas koalicionit 2019-s dhe Topalli? Po, një nga arsyet që kemi humbur është edhe vetësia, sigurisht po. Jo vetëm. Në tërsi është pothuaj rast shumë i rrallë që të marrësh një mandat të tre. Ne kishim dy mandate për cilat janë bërë shumë gjëra të rëndësishme në vendin tonë dhe s'po i përmend këtu, as natën, as heqjen e vizave, as rritjen e rrogave, as rritjen e pensioneve, as infrastrukturën, as energjinë, as etj., sepse është detyrë e qeverisjes. Të mënojnë dhe të punojnë për qytetar. Por pastaj rezultati nuk ishte shpërblimi këtyre reformave. Ishte një lloj përgjigje për një ndryshim. Për fatkeq, ndryshimi erdhi në drejtim të kundërt të asaj që ishte pritshmëria e shoqërisë apo atyre që votuan. A e sheh Partia Demokratike ose a shihni ju aleat natyral FRD-në Bëmir Topit? Meqense ju tha që do të jemi aleat me forcat e djathta, që të sigurojnë fitoren nëse të djathtë do zgjidhet. Unë tash i Bëmir Topin e shoh në prehrin e Edi Rams. Nuk e shohun, është. Pra nuk ka, nuk e shihni fare. Por nuk jam unë që vendosi koalicionet. Nëse do vendosej që zoti Topi ishte pjesë e koalicionit. Po të vendosja unë do ishte
Për para se të mendoja për koalicionet, do kisha menduar më shumë për të rritur Partinë Demokratike dhe për ta përfaqësu në emra të ndëruar, me reputacion, me integritet të lartë, me betejat fuqishme, me dialog të madh në gjithë Shqipërinë, me protesta në çdo shesh, në dialog në ambiente të mbyllura, me përfshirje të sa më shumë ambienteve të ndryshme, por sigurisht do kisha dash që të kisha emra që thonë shumë në përcjedhjen e identitetit Partisë Demokratike, dhe kjo së bashku me lëvizje dhe veprime politike që i takojnë një forcë politike si që është PD. Në kuptova qëndrimin tuaj, sigurisht edhe mesazhet tuaja për Partinë Demokratike, një merak në fakt më vjen, është marrëdhënia e presidencës me qeverinë aktuale. Zoti Nishani në të shumë të në rasteve ka kthyer mbrapsht projekt ligje, nisma të kësaj qeverie, është përballur në gjykatën kushtetuese, ashtu siç ju e keni kundërshtuar në fakt ligjin e pronave dhe presidentit të Republikës, i është drejtuar gjykatës kushtetuese, ka patur një marrëdhënie tërhiqje mos e kput nëse plasim gjuhën popullore mes dy institucioneve, e them qeverisë dhe presidencës. Zoti Topalli, kujtoj në kohën kur zoti Nishani u bë presidenti i Republikës, mori votat e majorancës së asaj kohe, por ju keni qenë një nga emrat që u përmendet shumë në atë kohë që do të jeni në krye të shtetit. Tjetër është procedurat që u ndoqë dhe ajo që u vendos pastaj në fund, por që nëse ju do të kishin qenë në krye të shtetit, kjo do të kishin marrëdhënia me qeverinë aktuale apo do kishit patur diçka ndryshe? Nuk e kam menduar ndonjëherë vetën në krye të shtetit, por unë vlerësoj për shembull qëndrimin e presidentit në raport me ligjin e pronave. Ishte një gjë që një ligj i paimagjinueshëm. Jo vetëm larg çdo kërkesë kushtëzimi që kërkon Bashkimi Evropian, po cënon të drejtën e pronës, që është një drejtë kushtetuese. Cënon vendimet e gjykatës kushtetuese, cënon konventat ndërkombëtare, cënon vendimet e gjykatës së lartë, vendimet pilot të gjykatës së Strasburgut, një rish pronësim edhe herë i atyre ish pronarve, është një apel ndaj 45 dhe në këtë aspekt është e frikshme, e pa imaginushme dhe se një gjë të tillë mund të ndodhi në 2015, 2016, asnjë njeriu nuk mund t'i shkonte në mend. Ndaj dhe thash në fillim, shpesh herë në sjelljet e zotit Rama nuk vlen as pyetja pse, nuk ka pse me të. Bën gjëra që jo vetëm që politikisht korrekt nuk janë, por edhe për një mendje mesatare që s'ka lidhje me politikën nuk mund bind dakord, por nuk mund të pajtohet në asnjë rast. Kështu që këtë kuptim, qëndrimi i presidentit për ta çuar gjykatën kushtetuese është një gjë krejt normale dhe e përshtatshme. Reagimet e presidentit në përgjithësi ndaj qeverisë? Ka bërë përpjekjet me brenda mundësive të tij dhe kompetencave të tij për të mbrojtur institucionin e tij dhe për të luajtur rolin që i takon presidencës. Në kushtet të vështira, në kushtet të sulmit dhe në kushtet e heqjes me ligj të shumë kompetencave që i takojnë presidentit të Republikës. Dhe kjo është shumë e vështirë dhe e vështirëson shumë pozicionin e tij. Ndoshta një pyetje, ndoshta e fundit ose jo, do të dija cilat janë marrëdhëniet tuaja politike me kryetarin aktual të zotit Basha dhe ish kryetarit zotit Berisha, dhe a mendoni të vijoni të jeni në karrierën politike pas 2017-s parlamentin e Shqipërisë? Unë besoj se raportet janë raporte lojale në kuptim me qëndrimin tim ndaj PD-s. Mm-hmm. Është pjesë e jetës time Partia Demokratike. Dhe bëj çdo gjë që përmes pozicionit si deputete në Partinë Demokratike të mbroj interesat dhe të flas me gjuhën që një qytetar që s'ka mundësi të flasin ta përcjell në kuvendin e Shqipërisë. Dhe në këtë kuptim së bashku me kolegët e tjerë përpiqemi të bëjmë atë që dimë më mirë. Me ish-kryeministrin Berisha kam një raport bashkëpunimi shumë të vjetër si nënkryetare partie për një kohë shumë gjatë dhe si ish-kryetare parlamentit.
bashkëpunim që ka qenë në reforma të jashtëzakonshme, në rezultate spektakulare gjatë qeverisjes, por edhe të shkollës opozitarizmi që mësum në atë periudhë, po ndojem edhe mas 2017, sepse parlamenti dhe parlamentarizmi është pasioni. Zënë të pali, falenderoj shumë për këtë intervist të zëruar dhe me shumë informacione për bisoj për opinion publik. Edhe unë ju uroj shumë suksese dhe ju falenderoj për intervist.